Poti gojno ke, ponuštav mide mi, met još oni te krave tu jit nangri, ngrej. E tu i flutur uo flutur, ban jit njekin kam vet gem gem, deri sat mrejn te kem ramjen këtë shpit njerimitem. Zanjez i jetimit, zemën mja zbut në pakaroj si tjerun këtë vend këtë trishtimit. E dyr të burgut mu të shilkan, fatet mi. Qelin e të dhe të dashtëmin ven ku jetën paq, prap kam i pa me shend, për shka. Pra në të i prek nga bi u shtune, me det hekurat, jam li vikim me i herë kaloi. Flutur nalu, nalu flutur, pa shatër në zotit, flutur nalu. Shkoj. Në këtë atmosferë, me notat larta emocionale, u zhvillua festivali i poezisë pabotueme në edicionin e 8 të saj mes një obori shkodran në shtëpinë muze të Pashkovasës. Ky festival u konceptua si një fest për poezinë, ku mblodhën bashkë njerëz të mëdhenj të fjalës me interpretime të tyre. Rreth 20 poetërinj na treguan edhe një herë që poezia është përsërina e ajër e do pasohet ndër breza. Në këtë natë gjatë, Lule, dashunia rrin këtu deri sa hëna të jesë për balë zjarmave ton e drita e gimit të shkri gacën e mbrame. Ti e në zemrën teme, e me zas mund të thomë qëtësin e ndjenjës mos të prishi, zanin tëndë e një me stingujve të një mi curileve. Vjolëca që nisë me qelë, i ka fletëzat e njoma e të zbërdhemta, ashtu edhe buza e jote e mëngjest. Në këta aktivitet të poezisë nuk mund të mungonte dhe Mirush Kabashi, i cili me së zërit dhe shpirtit, pati një shpërthim rreth politikës e cila po i merë gjithnjë e më tepër vëmendje jetës artistike. Shumë vete tashmë edhe e dinte që, po për një pjesë mbetet vetëm si slogan, jo shumë e provume, po mbetet bile nga ndonjëherë ka dhe karakter politik, nga ndonjëherë dhe karakter geografik veriju. Qoftë edhe ky aktivitet, në qoftë se do të kishte mundësin të transmitohesh në televizor, po nuk mundet do sepse janë fushatat elektorale, grindjet e gjanat kret pa vlerë, nësa këtu ku përdohet kulturë, kjo lehet kret në qoftë. Pra si kur të transmitohesh, atëheri do të ishte i mjaftushëm për të nësjerë që shkodër është djep i kulturës. I gjithë kjo aktivitet u krijua për të treguar vazhdimësin e poezisë. Rita Petro, një prej poeteve më të përfolura, u shpreh kështu për poezitë e saj. Ka të bëjë me atë paktën tek unë me thellësinë më të madhe që me atë pjesën që është shumë natë, shumë erët aty brenda në thellësinë më të madhe të Norvegjisë, e cila do të dali në formën e imazheve, siç tha profesori, dhe në formën e vargjeve. Dhe mendoj se prandaj është edhe spontane. Të gjitha këto gjëra që të lindin në veten tënde dhe në brëndësinë e trupit tënd, dalin jashtë trupit dhe përballen me realitetin, me jetën shoqërore. Dhe mendoj që kjo është jashtë asaj poezisë deklarative që jemi mësuar ne dhe që jemi mësuar me vite edhe në përshkollë. Kjo mendoj se është ajo pjesa më estetike e edukimit estetik që mund t'japim nëpërmjet poezisë. Ndër poetët që morën pjesë ishte edhe Shkodrani Pajver Kroni. Janë ndjesi krejtësisht dhe totalisht personale, të cilat marrin shkas nga një herë, marrin nxitz edhe nga një gjethe, edhe nga një yll, edhe nga një qetësi, pse jo edhe nga një lot, edhe pastaj brenda teje ngjizi një diçka e cila në formë vulkani shumë shpejt kërkon të dalë në një formë dhe del në atë formë e cila ka atë melodinë e vetë. Në hyrje të oborit të shtëpisë muze të Pashkovasës, u zhvillua dhe një ekspozit me piktura dhe punime tekstile të shkollës Prek Jakova. Në përfundim të këti festivali të poezisë pabotueme të organizuar nga Ekomendje, u ndan dhe çmimet për poetët. Vendi i parë shkoi për Walter Kodrën, vendi i dytë, Ariola Zadrima, vendi i tretë, Fation Lami, çmimi i interpretimit, Elvis Ndoja, çmimi i melodia poetike, Ela Maslov,
Çmimi Medias, Fation Lami. Çmimi e Komandja, Mark Lutz Gjonaj. Çmimi e Roteri, Ejla Mazlov. Malkonja i birë shqiptarit, që këtë gjutë përëndis, të rëshëgim që në lejpari, të rëshëgim nuk jelen edhe i fmis. Edhe ati ju thaft po goja, që e përbus këtë gjuhë hynore, që në gjutë huj, ku nuk ashtë nevoja flet, e të vetën e lën pasdore, po për në gjuhë shtipe në anatona, qysh për e djepit në kanë thanun, se ashtë një sot që do të adona, njatë që jetën a ka falun, pa edhe shqip në thanë. Se zoti, për shqiptar shqipnin e fali, e sa tendet stina moti, do të gëzon të djallë, pas djallë pra shqiptar, të gjdo fesh që tjeni, apo gektos këmalqi qyteta gjuhën tuj, kur mos talini, mos talini sa tjet tjeta, po për te gjithë mund punoni, se sa të keni gjuhën tuj, fisi ju i vende zakoni, kanë më majtë larë kamës uj, po për një shkepe bota marë, kamë një se që fisi ju jeni, kamë njëftë ju për shkiptarë.